Kolegji i posaçëm i apelimit shkarkoi sot nga detyra antarin e gjykatës kushtetuese Besnik Muçi, duke thelluar ngërçje në këtë institucion. Trupa gjykuese i dha të drejtë ankimimit të komisionerit publik, duke rëzuar vendimin e komisionit të posaçëm të kualifikimit, që kishte rikonfirmuar në detyrë prokurorin Muçi. Kolegji vuri në dukje se Besnik Muçi nuk kishte justifikuar pasurinë e tij, e po ashtu kishte kontakte me persona të papërshtatshëm, duke cënuar figurën e tij. Por pas vendimit, Besnik Muçi tha se ai ishte antiligjor. Sipas tij, mëkati i vetëm që kishte bërë ishte kandidimi për antar të gjykatës kushtetuese, duke nënkuptuar se kjo ka ndikuar në vendimin e kolegjit. Por Muçi shkoi edhe më tej duke thënë se shkarkimi nga detyra nuk e cënon në detyrën e antarit të gjykatës kushtetuese, që nga momenti që ai ka bërë betimin në presidencë, ai nuk ka qenë më prokuror. Për pasoj, edhe kolegji duhet të ndërpriste menjëherë shqyrtimin e ankesës ndaj tij si prokuror. Pak minuta pas vendimit rregoi edhe presidenca. Zëdhënësi i Methës shkruan në Facebook: zero surprizë nga vettingu i partisë. Pas dështimit të rëmbimit flagrant të gjykatës kushtetuese, rikthehet skenari për bllokimin e këtij institucioni nga të njëjtët aktorë që e bllokuan për 3 vjet. Turp, turp, turp.